Mirëmbrëma të dashur miq. Mirëserë dhe të na dy Business Week. Unë jam Aurora Sulçe. Ekonomia shqiptare do t'i ndjejë fort efektet e pandemisë së koronavirusit. Pas Fondit Monetar Ndërkombëtar që parashikon një recesion të fort për ekonominë tonë këtë vit me -5%. Tani Banka Botërore i bashkohet qëndrimeve pesimiste, teksa vlerëson në raport ku analizohet ecuria e ekonomive të vendeve të rajonit në ndikimin e virusit COVID-19, një rënje të ekonomisë sonë nga 5 deri në 6.9%. Goditjet më të forta do t'i pësoj tregu i punës që është shumë i brisht, si dhe sektori i turizmit. E në fakt, efektet ka nisur të ndihen. Për muajin mars dhe për pjesën e parë të prillit, tregut të papunëve janë shtuar rreth 60.000 persona, por jo të gjithë trajtohen me ndihmë. Paketa e parë dhe e dytë financiare mbështet vetëm të papunët e deklaruar deri më datë 10 prill. Pas kësaj date, ata që kanë humbur vendin e punës nuk përfitojnë as pagën e luftës dhe as ndihmën financiare prej 40.000 lekë. Mos trajtimi i kësaj kategorie, por edhe ndihma e munguar e qeverisë për biznesin, kryesisht ato të mesëm dhe të madh, ka ngjallur pak kënaqësinë e fortë të sipërmarrjes. Sondazhet e ndryshme, si ai Këshillit të Investimeve dhe së fundmi, edhe sondazhi i Shoqatës së Prodhuesve, reflektoi pak kënaqësinë e fortë që mbizotron sot te komuniteti i biznesit. Në A2 Business Week do të bëjmë sot një përballje të qeverisë të përfaqësuar nga Ministri i Shtetit për Mbrojtjen e Sipërmarrjes, zoti Eduard Çalsi, me disa përfaqësues të industrive të ndryshme, ato më të prekura nga kriza e COVID-19. Dhe le ta nisim me sektorin e fasonit, jo pak qëllim. Janë 68.000 të punësuar të deklaruar në këtë industri, e cila po përballet me goditje të fortë si pasojë të kurjes së kontratave nga vendet porositëse, kryesisht Italia, por edhe faktit se konsiderohet vatër për përhapjen e infeksionit, nisur nga rasti i Krujës. Kam tani në lidhje me Skype zotin Eduard Çalsi dhe zotin Saimir Bidaj, themelues i ProExport Albania. Mirëmbrëma zoti Çalsi, mirëmbrëma zoti Bidaj, mirë se erdhët në A2 Business Week. Mirëmbrëma. Zoti Bidaj, e nisim bisedën së bashku duke qenë se industria fason ka qenë ajo që ka zënë pjesën më të madhe të diskursit publik për sa i përket ekonomisë. Si është gjendja juaj në këtë moment, kur nuk kuptoj juaj kompania, por edhe sektorit në tërësi? Sektori fason mbetet një sektor tepër i goditur nga jo vetëm nga situata e pandemisë brenda vendit, por edhe nga mundësitë për të mbijetuar në tregun e punës dhe në tregun ndërkombëtar. Praktikisht ne ndajemi në disa grupe, pra ka disa problematika, ka ndërmarrje që nuk funksionojnë për arsye të mungesës punës, ka ndërmarrje që funksionojnë pjesërisht, ka ndërmarrje që funksionojnë, por kanë problematikat e tyre si rezultat i rregullave dhe i kufizimeve që janë të detyrueshme për shkak të pandemisë. Rasti konkret, ndërmarrjet që cilat janë mbyllur, a keni një shifër sa është numri i papunëve? Ne, kjo është një shifër që varion dhe që updatohet vazhdimisht. Nuk kemi një shifër precize, por dhe tani duhet të jenë rreth 16 dhe 20.000 të mbetur pa punë. A trajtohen të gjithë me pagën e luftës? Pikërisht, ajo që shkënjimi që ne patëm nga paketa e dytë, ku ne personalizohet e përshirë dhe fasoni, ishte pikërisht kjo që nuk, po thuesi nuk përshirë fasoni. Edhe në ato në këtë ndim që është dojmë prej 400.000 lekësht të vjetra për 3 muaj dhe në fund të maj, kjo vlerësimit, kriterit e vlerësimit nuk kanë qenë objektive dhe thelbësore, por kanë qenë rastësore dhe si thosh teknike, pra lidhet me një datë apo lidhet me kush ishte i deklaruar i hequr dhe ata të tjerë që ishin pa punë dhe që nuk janë deklaruar të hequr, nuk janë përfshirë. Qartë. Zoti Çalsi, nuk e di nëse ju jeni në dieni të shqetësimit fasonëve për sa i përket pikërisht kategorisë së bizneseve, cilat kanë mbyllur tashmë le të themi aktivitetin dhe të papunët e tyre janë deklaruar pas datës 10 prill, që është afati zyrtar i tatimeve për të përfshirë si të papunë dhe rrjedhimisht ata nuk përfitojnë. A do mendohet një zgjidhje si po trajtohet kjo pjesë? Në radhë parë, Aurora, se dëgjova pak atë prezantimin dhe atë hyrjen që bët
duke ju referuar sondazheve. Duhet të them se bizneset janë shumë të shqetësuara sikundër është çdo njeri për këtë situatë, e cila nuk është vetëm në Shqipëri. Dhe nuk ka nevojë të bini trumpetave të pakënaqësive dhe as ta prezantoni si një rast ku biznesi është i acaruar, i pakënaqur. Ne mund të themi dhe që biznesi është i lumtur, por kur nuk është zoti Shalsi dhe mohimi të vërtetës, nuk është se zgjidh situatën. Jo, ideja është që kur bëjmë prezantim të një situate, duhet të jemi realistë dhe të kujdesshëm me çfarë themi dhe çfarë konkluzioni është. Të dy sondazhet evidentojnë që ka pakënaqësi. 64% e bizneseve të pyetura në sondazhin e prodhuesve, sondazhi i dytë, situata është e përkeqësuar. Ju e bët prezantimin. Jo, qartë, por përderisa më bëri një kundër argument, jam e detyruar ta faktoj atë që unë thash. Po mos mbarova, s'më të mbaroj. Po ju dëgjoj. Pra, duhet të them se është një situatë e jashtëzakonshme. Sapo dëgjoja kryeministrin francez dhe tha, Franca as në për luftrat botërore, as në situatat më të vështira, nuk e ka kaluar një gjendje të tillë. Po kështu po shihni çfarë bëhet në Itali. Po kështu po shohim se ç'bëhet në vendin e rajone. Pra, mos prisni që njerëzit dhe bizneset jenë të lumtura. Dakord? Pra në radhë parë duhet kuptojmë se situata është shumë e vështirë. Por ama efektet mund të amortizohen nëpërmjet masave të caktuara. Dhe që të kuptojmë se si mund të amortizohen efektet, na duhet të kuptojmë ekonominë, na duhet të kuptojmë buxhetin, na duhet të kuptojmë të ardhurat, na duhet të kuptojmë nga do dalin këto para, na duhet të kuptojmë raportin e borxhit. I analizojmë një për një të gjitha zërat. Kontekstin në Ballkan. Na duhet të kuptojmë se çfarë ndodh. Jam plotësisht dakord për të analizuar një për një të gjitha zërat. Që ta shtrojmë bisedën me logjik në këto kohë të jashtëzakonshme dhe të turbullta, ka nevojë të jemi pak më objektiv dhe më realist në prezentimin e situatës. Po, është vërtet. E bëj këtë gjë zoti Shalsi çdo ditë në emision ZMZ të buxhetit dhe gjithë burimeve të tjera, ua garantoj. Po. Por duhet kuptojmë një gjë. Duhet kuptojmë se ç'po ndodh, cilat janë mundësitë dhe ç'po bën bota. Kjo është një krizë globale ku mjetet, pavarësisht shteteve të ndryshme, janë pak a shumë të ngjashme. Çka kemi bërë ne deri tani? Ne kemi parë dhe kemi studiuar se çka kanë bërë vende të ndryshme në botë. Nuk ka sot një problem shqiptar. Ka sot një problem mbar botëror. Nuk është fasoni i Shqipërisë që po vuan vetëm. Janë të gjithë sektorët, kush më shumë, kush më pak. Por ka disa specifika. Le të kthehemi dhe të qëndrojmë me problematikat konkrete që dhe ju t'ju jepni përgjigje dhe të kemi mundësi që të sqarojmë. Po çfarë specifike ka për shembull fasoni? Atëherë, duke qenë se është me një fabrikë që prodhon apo me një call center. Atëherë, sapo u tha zoti Bidaj, ekziston ky shqetësim. Fasoni është sot gjeneruesi kryesor i punësimit në vend pas sektorit publik, me 68,000 të punësuar në tatime. Ekziston ky shqetësim. Sa të punësuar kemi në një sekond? Se thoni gjeneruesi kryesor, çdo thot gjeneruesi kryesor. Do të thotë që të ketë numrin më të madh të punësuarve. Sa të punësuar kanë në sektorin privat në Shqipëri? 500,000 zoti Shalsi, tani të lutem, a ka mundësi? Bëra këtë ndërhyrje, për të vendosur një nivel logjik. Niveli logjik dhe argumentash ekziston. Çështja konkrete është të dalim tash tek 20,000, 16 deri në 20,000 që janë të papunë. Një pjesë nuk përfiton. Pse janë? Çfarë do të thonë? 16 dhe 20 nuk janë. Sa zoti Bidaj. Dhe të thash, shifra e dhënë nga fasonët. Tani lutem shumë që mos flasim në tym dhe mos flasim me. Por ka një deklaratë nga zoti Bidaj më ndihmon, të lutem, është kjo shifra? Ta tha zoti Bida, ta tha, janë të pasaktë, ta tha, nuk kemi mundësi të japim me shifra konkrete, saktësisht, por mendojmë se janë 15 ose 20. Tani të them dhe argumentat që kemi përdorur ne, dhe çfarë logjike kemi përdorur ne për t'ju përgjigjur biznesit. Dhe në thashtu nuk kemi bërë shpikje,
këtu kemi marë modele dhe jemi mbështetur për mbi bazën e kërkesave që ka pas Fasoni. Fasoni, shoqata të paktën, janë disa shoqata, ka një problem edhe përfaqësimi me styre, por ka sjell një sër kërkesash. Tre kërkesat e fundit, që janë bërë prioritare dhe sot sidomos edhe unë jam shumë i shqetësuar se si do të arrim të menaxhojmë pakat e protokollin e kuq që ka lidhje me transportin, me doktorin detyrueshëm dhe me dezinfektimin 2 javë që kanë vënë kusht. Dhe unë jam personalisht jam për ta lehtësuar sepse jam i bindur që edhe zotëria, po edhe të tjerët, nëse do t'i qëndronin strikt protokollit kuq do ta kishin pa mundur punonin. Këtu jemi duke negociuar fort me Ministrinë e Shëndetësisë dhe me Ministrën e Shëndetësisë, e cila është në ballë të luftës dhe të prioritetit kryesor që është pranuar mbar botërisht, që është ai i shëndetit, dhe po luftojmë fort në mënyrë që të lehtësojmë pak të protokollin e kuq, duke qenë se unë jam i vetëdijshëm të paktën me një pjesë të fasonistëve që kam parë, por edhe që kam vizituar, kushtet i kam transformuar në një mënyrë të tillë që unë besoj që duhet liruar pak ky protokoll i kuq. Bie fjala, nëse transportin më parë e bënin me një autobus, me rregullat e reja do ta bëjmë me 3-4 autobuse. Apo doktori detyrueshëm, ndërkohë që ka shumë fasonista që kanë vendosur pikërisht matës temperatura, disinfektant, një sër proceses për hyrjet e punojësve në fabrika dhe daljet e tyre. Çka do të thotë që doktori ndoshta gjithë ditën ato e kanë një doktor, apo dy herë disinfektimin ditë. Pra do kemi lecim të protokollit të kuq, po të lutem. Po negociojmë fort me Ministrinë e Shëndetësisë, e cila betejën kryesore ka atë të shëndetit. Qartë, po që të marrim problematika tek të papunët, të lutem. Sepse është tek të papunët, a ka një konkret, që ti marrin problematikat një nga një, shumë e drejt kjo që ju thate në lajmi mirë, duke qenë se ka qenë një ndërçështje që ka përplasur, në qëse do thosha në thonjza, le temi fasonistët me qeverin përsa i përket protokollit të kuq, dhe shumë mirë do në gjendet një zgjidhje, por le ti marrin problematikat me radhë, të papunët e këtë kësa industrie, nuk po i themi se sa jam për të mos pasur atë përplasjen e shifrave. Të lutem, a ka në një nismë konkrete për të përshirë ndoshta një paket tjetër, po shihet si mundësi, apo deri sa nuk u respektua fati data 10 prill që ishte deklarimi në tatime, ata nuk do të marrin asnjë lloj ndime. Si po trajtohet kjo kategori? Tani, kjo është, do të thoja, kërkesa e fundit që ka dalë këtë ditë nga industria fasonëve. Në letrat, korespondencat dhe komunikimet e vazhdueshme që kemi pas me administratorët, kanë pas një seri tjetër problemesh që kanë bënë me të vëshën, me sigurimet shoqërore, me tatim fitimin, me tarifat e taksat vendore, me rregullat dhe procedurat për marrëdhëniet e punës, për interesat bankare, për kredit. Pra, Fasoni ka drejtuar disa kërkesa të cilat janë realisht shumë konkrete. Por kjo nuk bën pjesë aty. Qoftë. Po thoni. Një sekond. Mbasi u shpall paketa dytë. Kjo është një kërkesë që ka dalë këto ditë, duke qenë se një pjesë dhe ne ç'bëm dhe i në datën 10 prill, prioriteti ynë ishin shtresat më të prekura. Dhe vuëm ata që ishin të rikëtuar me ndimë ekonomike. Qartë, do bemi konkret e kuptova të këtë gjë. Pa punët, pra. Në regull, do ketë për këtë kategori, do shikni mundësin? Dalim të pa punët. Pra, ne kemi të pa punët dhe i në datën 10 prill. Prill, po. Të cilët kemi vendosur të i trajtojmë. Po. Se që po ndodhë mas 10 prillit, ne po analizojmë e kujdes. Edhe paketa parë dhe paketa dytë, po thuaj se, duke përjashtuar vetëm personat fizikë, profesionet e lira, farmacit, ato tregtis që kanë punuar. Pjesën tjetër, paketa parë dhe dytë e ka plotësuar. Zoti Bidaj, të shqetësim tjetër, të lutem që ta bëjmë pak edhe në formë bashkëbisedimi, zoti Shalsi. A të dërëjmë pak të kjo paketa, me qënëse një
kemi ato problematikat tona dhe njërë duhet të rikthehem të kjo që kjo ndihma prej 40.000 lekësh për mua në drejtim të fasonit flas është e pa argumentuar dhe pa mbështetur në kritere thelbësore. Dhe ka pasur shumë punonjës që janë, ok, qeveria ka mundësi të veta, thot që nuk ka mundësi farë me dhëmë asgjë. Ok, këtu qeveria ka bërë një tentativë për të zgjidhur problemin. Tashti, ne po themi që kjo nuk është zgjidhje problemit të punonjësve që kanë ngelur pa punë. Sepse, ky 40.000 lekësh është dhënë për punonjësit vetëm që janë hequr gjatë kësaj periudhe. Pra nuk figurojnë në lista deri në datën 10, por ata që janë mbajtur megjithëse nuk kanë pasur punë, si rezultat i thirrjes së qeverisë ose si rezultat i dëshirës mirë të punëdhënësve për të mos i nxjerrë jashtë listave, janë mbajtur punë ose që kanë dalë mbas datës 10, janë të patrajtuar. Plus që kjo krijon edhe një handicap edhe për ndërmarrjet që kanë qenë në funksion, sepse këtu ka pasur punonjës si parëshyrë personale, kanë fëmijë apo kanë pas frikë. Pra, nuk u përballën me frikën e tyre, ndenjën në shtëpi dhe kanë marrë shpërblim. Ato ka disa punëtorë të tjerë që kanë pas të njëjtat problematika, kanë pasur fëmijë dhe u përballën dhe erdhën punë. Pra, ato ndjehen të diskriminuara në rastin konkret. Kjo përse përket punonjësve. Përse përket trajtimit ekonomiko-financiar, ndihmës ekonomiko-financiare që mund t'i jepet ose që duhet të, që ka tentuar paketa. Tu flasim për kredin me garanci sovrane, për 150 milion dollarësh është ok, kemi mbështetur, është shumë mirë, është pa interesa, por kjo nuk është funksionale. Sot e kësaj dite nuk është funksionale. Pse? Për sa i përket, sepse bankat nuk kanë në absolute asnjë akses për të vepruar mbi këtë ose nuk kanë arritur akordet. Keni kërkuar ju kredi në banka? Ju kur thras nuk kuptoi industria. Po, patjetër që jemi kërkuar dhe është e hapur vetëm e para me 2.85%. Ato, një sekondë, të bëj një sjarim. Më falë sepse ka këtë me këtë ide. Sepse nuk është dëgjoj, zoti Bida, lutem vetëm një sekondë. E para që ndoshta keni komunikuar ditë më parë me bankat, sepse për kredin e parë ne kemi njoftuar që unë vetëm sot me një bank, por negocionte me klientë ndryshëm për një portofol për 8.8. Dhe duhet të siguroj që nuk ka interes as kredia parë. Ne i kemi thënë parë ca ditësh, ndoshta duhet ta përsërisim më shpesh, por kredia e parë është e vlefshme në sistemin bankar, dhe më japësh lutem një emër banke që me cilën ti punon dhe nuk që nga i gatshme, dhe e dyta që duhet të them nuk është me 2.8, por është pa interes kredia parë. Mua nuk po rezulton kështu. Por gjithashtu unë nuk di se të rezulton ty, unë di të them me garanci absolute që kam folur. Është kështu. Unë kam folur me dy banka, me Alfa Bank dhe me Intesa San Paolo dhe nuk ka interes. Atëherë sapo të mbarojmë të bisedë televizive, do të vendos një person në dispozicion dhe do merrem personalisht me dy titullarët e bankave për të sqaruar pikërisht këtë gjë. Shqetësim tjetër zoti Bidaj, ka? Jo, më fal, sepse ka lidhje me këtë, sepse në fundit këto kredite janë dhënë për arsye në radhë parë të mungesës së likuiditetit që kanë firmat për të mbështetur në këtë situatë vështirë. Por para se të japë kredi, shteti mund të bëjë këtë gjë, na rimbursoj paratona, na kthej TVSH-n, te pricën kreditore TVSH-s që mund ta bëjnë në mënyrë të menjëhershme dhe pa kontroll për të gjitha ndërmarrjet kasonë. Më pas zyrat e tatimeve le të vazhdojnë me verifikimet apo me kontrollet. Gjithashtu, ka ndërmarrje që deklaratën vjetore të tatim fitimit 2019 rezultojnë me mbipagesë të tatim fitimit, gjë që duhet i kthehet
në mënyrë të menjëhershme të ndërmarrë. Janë likuiditete që në këtë ditë të vështirë i bëjnë shumë punë ndërmarrjeve. Sa është vlera atyre? Keni një përllogaritje të paktën për industrinë fason? Jo, të them të drejtën, nuk kam asnjë vlerë të saktë, por gjithashtu pra këto janë para që janë të vetë ndërmarrjeve dhe që shteti mund t'ia japi. Nuk kam se ti mbajtë të borruar. Sepse i ndimon likuiditet. Zoti Shalci? Për para se të marri kredit sovranet. Qartë. Zoti Shalci, janë parat e biznesit në finale? Jam shumë dakord në lidhje me shqetësimin që kanë me të vëshën. Dhe ajo që kemi ndërmarë tashmë, për disa kohësh, të shpesoj që të bëhet realitet shumë shpejtë, është rimbursimi automatikit të vëshës. Sot që flasim, po ndërtojmë një sistem, dedoria rimbursimit të vëshës, duke punuar në një, për një platformë digitale për rimbursimet, bashkë me agjensinë kombëtare Action, teknologjisë informacionit, që po monitoron procesin nga pikpamja teknike, shpresoj që shumë shpejt ne të fillojmë testimin dhe më pas platforma të jetë e aksesueshme edhe nga tatim paguesit. Kujtoj që kur një arë kanë ardhur në pushtet, paktën qeveria Rama 1 u bë rimbursimi automatik me 30% direkt nga thesari, ndërkohë që nuk funksionoi. Tani unë di të them që po punojmë për një sistem i cili në mënyrë automatike pa bërë ndërhyrje manuale apo interpretie manuale. Dhe, thash, shumë shpejt shpresoj që të jetë... Domethënë, në këtë periudhë që biznesit mos marri kredi, mos jetë nevojshme për kredi, jo, ka lekët e ti? E para që nga sa kam parë, nga sa kam folur me bankat, me shumë biznesmen, një pjesë e kanë të pa shmangshme drejtimin e për banka. Kjo është arsyeja sepse ne ato kredin e parë e deklarua me 2.8, më vone modifikuam për shkak të urisë që kishin shumë biznese për... Po, ata të cilët mund të zgjidhin pa kredi? Ata që mund të zgjidhin pa kredi, shumë apo pak qofshin? Nuk zgjidhen të çështje duke marë individuale, prandaj ky sistem ke i cili ne kemi insistuar që tjeti aksesueshëm dhe nga tatim paguesi, pra ta shohi vetë tatim paguesi se kur i rimbursohen dhe si rimbursohen. Okay. Pra, modernizimi i sistemit, shpresojmë të bëjmë, të punojmë me shumë intensitet, me thëmë drejtën. Shpresojmë të kemi shpejt. Zoti Bidaj, ka shqetësime më nga fasonët? Pasaj, jo, kishte jo, e tha për punën e tatim fitimit. Po, tatim fitimit. Okay, se nga që janë dhe industrit të tjera. Okay. Në listën e kërkesave që kisha mbi tryez nga fasonistët, të cilët realisht është një sektor shumë i prekur, shumë problematik, duke pas parasysh edhe sa të lidhur janë me tregjet jashtë Shqipërisë. Zoti Shalci, të lutem, më konqis sepse kanë dhe industri të tjera. Sigurimet ka qenë një kërkesë, nuk janë shtyrë. Pagesa e kosteve të tatim fitimit ushtë. U shty për 20 vjetorin. Kthimi i parave mbrapsht të tatim fitimit. Për tatimet e tarifave, pagesës taksave, tarifave ndërë, ka qenë një kërkesë. E ka bërë Bashkia Tiranës dhe i tani, shtyrjen, dhe i në 31 gusht, ndërko, apo për disa për 30 qershor, disa tjera 31 gusht, po diskutojnë tani duke pas parasysh edhe pushtetit vendorë si një pushtetit pavarur, që të uniformizojmë kërkesat në mënyrë që të t'i japim sa më lehtësi. Konkrete ishte pyetja, tatim fitimi, të lutem. Ishte konkrete përgjigje, pyetja. Teprica, kthimi tepricës së tatim fitimit. Për vitin 2019. Nuk kam një përgjigje për këtë gjë. Nuk di se sa subjekte janë, por për mbajnë shënim mënyrë që të kemi një përgjigje
Faleminderit zoti Bidaj. Një të fundit themi një mas tjetër që mendoj unë që nuk është logjike përderisa ambientet ose nuk punojnë ose nuk shfrytëzohen plotësisht, atëherë tatimi mbi qiran mund të jetë ndër tatimet e shtyra. Siç u shtyi ai kostot tatimit fitimit me të drejtë sepse nuk e tim a do kemi fitim, s'kemi si të paguajmë kostet tatimit para paguajmë kostot tatimit fitimit kur nuk e tim a do kemi fitim. Ashtu edhe për qiran, për te sa ka ambiente që nuk shfrytëzohen, dërmarët janë mbyllur, ose shfrytëzohen pjesërisht, atëherë duhet, mendimi jon është që duhet të shtyhet për në fund vitit, ose në një periudhë si të gjykohet më mirë, tatimi mbi qiran. Ok, faleminderit zoti Bidaj, sepse më duhet kaloj në tjera industri, faleminderit për shqetësimet tuaja, besoj se morët përgjigje. Ne do ndjekim edhe në vijim shqetësimet e fasonit. Ndërkaq, derisa të lidhemi me Filip Gjokun, kryetarin e shoqatës së bimëve aromatike dhe mjekësore. Zoti Sharr, si vazhdojmë bisedën së bashku, ka pasur sot një raport nga Banka Botërore, e cila thekson se ekonomia shqiptare pritet të tkuret sipas skenarit bazë me 5%, ndërsa sipas një skenari më pesimist, në rast se kriza vazhdon, me 6.9%. Dihet që efekti i koronavirusit është global, nuk është vetëm lokal për Shqipërinë. Por ju si ministër për mbrojtjen e supermarketit, a keni evidentuar se cilët janë, le të themi, kompanitë më të prekura me qëllim që edhe në vijim të keni mundësi të asistoni sipas specifikave të tyre? Natyrisht, dhe madje përpara se të flisja me ju, isha përpap me disa homologë të mi në vendeve të ndryshme. Dhe situata është me aq shumë variable dhe me aq shumë pa parashikueshmëri në këto momente, sa që edhe skenaret e zgjidhjeve të problemeve janë disi ambik. Pra, sot dihet që ka një kategori dhe disa sektorë që janë dëmtuar më rëndshëm. Bie fjala turizmi, sektori i transportit, bizneset e prodhimit, duke lënë më njanë këto të prodhimit ushqimor, që në një mënyrë ose tjetër ka funksionuar zinxhiri. Dhe është pjesa e bujqësisë që ende nuk ka dhënë shenja prekje të rënda, si që kanë dhënë këto sektor të tjerë, por mbetet për tu parë. Pasaj transporti ajror, të themi, transporti dhe aktivitetet një mori të tjera aktivitetesh. Ka një diskutim lidhur me paketën e tretë financiare. U premtua fillimisht nga kryeministri Rama për pas datës 25 maj. Së fundmi është artikuluar që nuk do të ketë një paketë të tretë. Konkretisht për ta saktësuar, pasi biznesi ishte në pritje të paketës së tretë për ndihmë konkrete. A do të ketë një të tillë? Çdo gjë varet nga ecuria me betejën kryesore, që është betejë për shëndetin. Pra, sot që flasim, po shohim me shumë kujdes dhe masat lehtësuese të bëjmë të tilla që mos të ripërsërisim ato ngjarjet e marsit. Vende të ndryshme po i bien këmbanave të alarmit në lidhje me gradualitetin e hapjes dhe me pasojat që çdo mas e pa studiuar mirë mund të prodhojë. Ne kemi qenë shumë të kujdesshëm, duke parë edhe masat në disa vende të tjera, të cilat duke sikur kënaqni për momentin një pjesë kërkesave, ndërkohë që disa ditë më parë, disa ditë më pas, bëheshin outdated, apo të tilla që nuk konsideroheshin masat mira. Ne po studiojmë dhe po shohim vazhdimisht të ardhurat e buxhetit, sjelljet e kompanive, ecurinë e koronës, ecurinë e bizneseve të ndryshme, po testojmë se ç'po ndodh me ekonominë me këtë hapje. Me ditën e hënë lejuam disa aktivitete. Duam që ama vazhdon dhe kufizimi i lëvizjeve dhe presupozohet që bizneset nuk kanë xhiro. Kjo është ankesa kryesore. Natyrisht, sepse kemi të bëjmë me dy betejë që të dy e dim që janë shumë të mira. Regjia, të lutem, më njofto kur zoti Gjoka të jetë gati.
janë të papajtueshme me njëra tjetrën. Pra kemi, kemi izolimin që është i mirë për shëndetësinë, ndërkohë që kemi izolimin që është i dëmshëm për ekonominë. Pra, le ta shohim në dinamikë. Po shohim ecurinë, dinamikën dhe me shumë kujdes se ç'po ndodh nëpër botë, nëpër rajon, por edhe situatën ekonomike të vendit. Le të lidhemi me shikimin e buxhetit. Qartë. U bë në fakt edhe pritet që në qershor, paktën siç e paralajmëroi ministra e Financave Anila Dena një ditë më parë në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë. Kam tani me Skype zotin Filip Gjoka, është kryetari i shoqatës bimëve aromatike dhe mjekësore. Zoti Gjoka, përshëndetje. Ju gjithashtu si industri jeni gjeneroni shumë vende pune. Si është situata aktualisht dhe konkretisht nëse ke 1-2-3 shqetësime për ministrin që të fitojmë edhe kohë në përgjigje? Së pari, falemdhajë shumë për mundësinë dhe hapësirësin e akreoni për të pasurë dhe ne disa problemi që kemi, të repokalojmë për mos me humë në kohë dhe e gëtim. E industria bimve dhe erëzave të cile ka një industri të tërë të punësuar për 90.000 vetësh në këtë sektor, tashmo edhe ne jemi prekur nga COVID-19, u do theksoj konkretisht. Kërkojmë në përmes zotit ministrë, kujtoj rasë për ta falëndëruar për pasi ka qenë edhe departamentet e ti në kontakte me shoqatat e bizneset dhe me ne për problemin që kemi, por do doja që problemin e heqjes së fashës së orarit për fermerët, të cilët e kanë shumë vështirë që të marrin te IA Albania leje lëvizje, duke di angarkohet për të ali, po i pjes ka mankesa që kanë me 4 herë që ka kërkojnë dhe pa mund të lëvizin, për shkodhe për banka për tërhequr parat dhe për shëshruar malin për të asilu, për shemë nga Korçë në Laç, apo nga Kopliku në Durrës, apo anasildes. Nërko, do kërkoja që një problem tjetër që është fashë këtë ditë, është në e mosave që po merën për paranalimin e mundësisë e infektimit në kompanit punojësit, dhe dhe dheja që njëte industrija jo të diferencojt me fasonet, pasen e nuk kemi 100 vetë dhe 200 vetë, apo 300 vetë të cilët në sala, por janë 3 vetë një vend, 4 një vend, 5 një vend, pra janë të fragmentizuar, është faqën një problem të cilët ne kemi asur edhe në kontrolët që kemi kaluar dhe sot me tax force-ën, që duhet mjek i cilët do të qëndroj në kompani, ne kemi asiguruar për gjatë në ditët, por është e vështirë, sepse për të thithën të gjitha kompani, mjekët që janë në për spitale, spitale do gjelën bosh, dhe është e pa mundur që për 100 punëtor që një mjek të vinë të qëndroj në kompani. Problemi është, si që kemi theksuar dhe më përpara, për të animuar të industri, për gjeneruar për në pune të reja, për patur një rritje 10-15%, është faza e grumullerit bimbe dhe kërkojmë nga zotë të ministrë që nga profesoj në qeveri dhe të kërkojmë që për këtë industri të ketë hetsira, pasi është e vetë një mënyrë për mira njerëz në zonët më të thella, malore dhe kontrinore, që të sigurojnë të ardhët e veta. Kemi problemin e malë, si që është problemi i partit, i që lenin e përjashtuar, bi 2.4 milion euro, e kanë po padrecisht për tjurë miksore, do të shkojmë në 9 milion euro, sa që në industrit e tjera. Do të shkojmë për kërimin e bimve miksore, dhe taksa e cila është shumë e modhe për majtë bimve në magazinë, dhe kemi po këtë janë probleme afatgjata, por disa probleme që kemi tani konkretisht, gjithë në hërja zilje, për të zilje. Zoti Shalse? Në lidhje me qarkullimin, besoj, kemi marë ankesa në fakt, dhe i javë që kaloi, nga dita e hënë, pardje, nuk ka ardhë vëmëndje time asë edhe një shqetsim, sepse procesi i lejeve në i Albania po funksionon, do thoja, jashtë zakonisht mirë. Njëzësi, Zoti Gjoka është vazhdimisht në kontakt me ministrin, është person që edhe për para Covidit ka qenë i pranishëm dhe mund të japin sa raste konkrete dhe me të mbaruar emisioni për çështje qarkullimit, besoj se nuk do të ketë asnjë lloj problemi. Lidhje me pjesën e protokollit. Bimve medicinale.
në aspektin e protokollit, thash që jemi në një betejë, themi, duke mirë kuptuar pozicionet e ndryshme edhe të njëri tjetrit, me Ministrinë e Shëndetësisë, e cila ka për përgjegjësi, detyrë, që ta mbaj pikërisht situatën nën kontroll. Nga ana tjetër, po sugjeroj me shumë kujdes, në bashkëpunim me sipërmarrës të ndryshëm, siç thash, që zgjidhja që ofruan vetë fasonistët, edhe për bimët benzinale, edhe për sektorët të tjerë, të gjejmë zgjidhje që të jenë win-win, pra që të jenë të pranueshme apo të fitueshme për të gjitha palët. Thash që procesi është inkompatibël në kuptimin e asaj që është e mirë për njërën dhe asaj që është e mirë për tjetrën, dhe njëti veprim mund të jetë ndryshe për njërën, ndryshe për tjetrën, por një diçka që doja të theksoja është edhe pjesa e fondeve të IPART-it, fondeve të Bashkimit Evropian. Ka qenë një nga shqetësimet e industrisë së bimëve medicinale, dhe them drejtën, përveç se rritja e fondeve ka qenë në një masë konsiderueshme, edhe këtë ditë që flasim, po punohet fort në mënyrë që ai alokim fondesh që është bërë tashmë të shoqërohet edhe me lëvrimin. Pra kemi shifrën, kemi shumën, ndërkohë që Shqipëria e kaluar ka vëritur shumë me shifra 5-6 milionë që dhe arrinte të përfitojë 2-3 milionë. Sot jemi në nivele shumë më të larta dhe përjapim theks. Ndërkohë pasaj ka disa specifika edhe kjo lloj industrie, ka disa kërkesa që ne po i shohim, taksa e pronës për magazina në rritje dhe të mbimje mjekësore. Qartë, kurse ato le themi ka qenë gjithmonë, nuk është se jashtuar nga COVID-19. Zoti Gjoka, të falenderoj shumë për këtë lidhje në A2 Business, shpresoj që të kesh marrë një përgjigje për shqetësimet kryesore që ngritët, po padyshim do qëndrojmë në kontakt për problematika. Shpresoj që të mos kemi probleme edhe industria juaj. Lutem, nëse është mundur 2 sekonda me zotin ministrin. Vetëm shkurt, lutem. Çështja e fondeve, se nuk ka fonde Bashkimi Evropian. Fondet janë gati për të lirur, por problemi është sepse ligji të cilin propozimi që kanë bërë Brukselit e kanë qenë me 2.4 milion euro dhe bi 2.4 milion euro nuk lejohet aplikimi kompanive si Shemi Filipi kompani apo të tjera. Kështu që nuk ka çështje fondesh, por çështje e ligjit të cilit dhe propozimit që kanë qenë Brukselit. Është rritur tavani. Okej, okay. Faleminderit zoti Gjoka. Do qëndrojmë në kontakt me dhëmë për problematika tjera në rast se do të keni, apo edhe në qoftë se do të kemi lajmin e mirë që eksporti bimve medicinale dhe atyre aromatike vijon edhe pa dyshim edhe punësimi nuk ka problem. Të falenderoj. Ndërkaq, lutem regjia Arben Shkodrën, sekretarin e përgjithshëm shoqatës prodhuese, për ta bërë pjesë diskutimit, për të na sjell edhe ai shqetësimet e kësaj industrie. Kujtojmë që së fundmi është bërë një sondazh kur janë evidentuar njësë problematikash për sa i përket prodhimit që mbetet padyshim baza dhe motori i zhvillimit të një ekonomie. Një hapësirë publicitare dhe do të rikthehemi me shqetësimet e prodhuesve. Rikthehemi të dashur miq në këtë pjesë të dytë të A2 Business Week, po diskutojmë për shqetësimet e biznesit në përballje me ministrin për mbrojtjen e sipërmarrjes zotin Eduard Shalsi. Kishim pjesën e parë fasonistët, por edhe industrinë e bimëve mjekësore dhe aromatike. Do të sillim tani shqetësimet e sektorit prodhues. Kam në lidhje me Skype përveç zotit Shalsi edhe Arben Shkodrën, është sekretari përgjithshëm i shoqatës së prodhuesve. Mirëmbrëma zoti Shkodra. Mirë se na u bashkove. Shqetësimet kryesore të prodhuesve, keni bërë një sondazh, ne kemi pasqyruar në A2 CNN edicionet e lajmeve, por në emisionet e drekës, konkretisht tashmë, cilat janë problemet tuaja në mënyrë që edhe ministri të ketë mundësi t'ju japë një përgjigje? Le ta themi ta bëjmë këtë për spektatorë ose telespektatorët, sepse me ministrin ne ndajmë shqetësimet të paktën një herë në ditë ose çdo dy ditë. Por telespektatorët duhet të dinë se cilat janë shqetësimet e një prej industrisë që është baza e zhvillimit të ekonomisë. Ajo që po ndjen industria sot, që flasim, industria prodhuese, të cilën ne përfaqësojmë, është fillimi i mungesës likuiditetit, po le të themi në një konsistent, jo më atë që kishim parashikuar në fund të marsit ose fillimin e prillit.
Kanë filluar problemet le të themi të qëndësishme në lidhje me papunësinë, pra në largimin nga puna të punojësve për shkak të uljes produktivitetit. Probleme të cilat nuk lidhen më me as me qeverinë, po edhe as me tregun e brendshëm, kanë bënë me importin, pra përgjigje se si tregjet po përgjigjen, tregjet e jashtë po përgjigjen për sa i përket importit dhe transportit ndërkombëtar, po më e rëndësishmja është problematika e tregjeve të jashtme për sa i përket eksportit. Zoti Shkodra, that problemi i mungesës së likuiditetit. E shohim dhe grafikisht ka rezultuar një problem, një ndër tre problemet kryesore në sondazhin e dytë që ju keni bërë te kompanitë prodhuese. Mungesë likuiditeti për çfarë? Për të paguar taksat? Mungesa e likuiditetit në përgjithësi, e cila pastaj përkthehet në pamundësi për të paguar furnitorët, në pamundësi për të paguar pagat, kontributet, sigurime shoqërore, taksat dhe me radhë. Çfarë mund të bëjë qeveria? Çfarë kërkoni konkretisht për pjesën e likuiditetit? Ajo që ne kërkojmë është që të paktën qeveria të fillojë dhe e para kemi qenë duke pritur aktin e fundit normativ në lidhje me garancinë e dytë sovrane, e cila mund të krijojë një hapësirë, por duhet parë dhe cili është mekanizmi që është parashikuar i shkruar i dhe jo i thënë. Kërkojmë nga qeveria që mos t'i thotë sot dhe pas 2 javësh t'i nxjerrë si akte, sepse kryeminist Rama ka dalë para 10 ditësh me këtë deklarim që do ketë një garanci dytë sovrane me këtë lloj fizionomie, por nga ana tjetër ne as sot nuk i kemi marrë një draft të shkruar ose një material të shkruar. E treta, duhet të theksoj fort që nuk ka munguar komunikimi me zotin Shalci, ka qenë një nga ministrat më afër nesh. Por ajo që po mungon me kryeministrin Rama dhe me ato, le të themi, grupe teknike që po punojnë për të ndërtuar masat, po mungon dialogu i vërtet me ne. Që do thotë, nuk është e rëndësishme më vetëm komunikimi Skype ku neve deklarojmë dhe themi problematikat tona, por është e rëndësishëm tryeza teknike ku ne jemi pjesë, ne dhe tulim diskutojmë. Marrë shkas nga kjo për të thënë ministrit Shalci që ka shumë, po të marim rastin e Maqedonisë, qeveria jonë ka shumë për të mësuar. Maqedonia dje në një debat publik që kishim me Ministrin e Ekonomisë të Maqedonisë, Veriut, u shprese që në javën e parë, Maqedonia Veriut organizoi tryezën e parë të këshillit ekonomik, ku pjesëmarrës ishin të gjithë aktorët dhe faktorët, dhe nuk ka mas që miratohet nga qeveria që mos të ketë kaluar në përmjet dhe të ketë matë konsensusin e këshillit ekonomik. Ne kemi një këshill ekonomik, Zoti Shalci, unë eftoj që tja propozoj kryeministit Rama që të mlidhet me njëherë dhe të filloj tryezat sepse po hym në fazën tjetër dhe është faza e rikëthimit në punë, dhe rikëthimi në punë po na gjen me vende bosh në punë, po na gjen me munges likuiditeti, po na gjen me problematika në eksport, dhe unë mendoj që ka ardhë koha që kjo këshillë ekonomikë kombëtar, që kryesohet nga kryeministri, po organizohet nga ministri Shalci, të jetë një nga tryezat më të rëndësishme që të na japi panoramën e ekonomisë shqiptare pas Covid-it. Zyrë Shalci? Tani, ajo që duhet të them që në kryet herës, është që edhe madje sot, pata një biset me kolegët Maqedonës, kam qenë në kontakt me kolegët nga gjithë rajoni, pastaj edhe me Italinë, edhe me vende tjera, nuk mendoj se ka ndonjë diferencë në trajtim apo diferencat të theksuar të një vëndi krasime një tjetër. Paka shumë jemi duke ecur në të njëtën linjë. Nuk kanë munguar konsultimet, nuk kanë munguar debatet, nuk kanë munguar as ofrimi i qasjeve të ndryshme. Natyrisht që biznesi ka kërkesa, ka arsye për të kërkuar në këtë situatë shumë vështirë. Në anë tjetër, e kam thënë, e theksoj, i kemi shtrirë këmbët saq në lejon jorganik, apo krevati. Kur analizuam problematikat e biznesit, dhe fatmirësisht, Arbeni është një nga përfaqësuesit e një shoqate, e cila jo vetëm që ka sjellë problematika në vëmendjen tonë, por është nga të rradhët shoqata që ka sjellë edhe
qasje për mënyrën se si mendojnë të zgjidhin. Sa po merën parasysh në qështje? Atere, unë mund ju bëj një bilans të kërkesave që kanë ardhë dhe atyre që ne kemi zgjidhë. Disa shqetësime, zoti Shalsi, do më thënë konkrete, për tregun e brëndshëm, për të punësuarit likuiditetin dhe pjesën e eksporteve. Atere, problematikat kanë qënë që me qarkullimin e mjetëve. Nuk ka qenë një gjirë e menaxhuar lehtë edhe në vëndet e tjera. Dhe i tani, me qithë problematikat që kanë hasur, është një periudhë që unë jam i knaqur për mënyrën se si është menaxhuar. Tani jemi kaluar një fazë të dytë, ku nuk është më policia që jep, por ka qenë problem shumë shqetësues, Aurora. Jo, nuk qartë, dhe policia, do tjetë i Albania. Do tjetë i Albania. Thjesht të diskutojmë çështjet të cilat kanë mbetur pa u zgjidhur. Po pra, kemi marrë në konsiderat dhe këtu duhet të dalë tek pjesa e paketës parë të garancisë sovrane, garancisë shtetërore, të cilën kemi njoftuar dhe siç e thash edhe më parë, bankat po e afrojnë duke i mbuluar ne interesin. Pra, nëse paketa e parë e garancisë sovrane u lançua me 100 milion dollar, marë për letësi e referimi, dhe u tha që interesi do të ishte 2.8. Tani nuk është interes, je pagu në qeveria. Tani nuk ka më interes për kapitan punuës. E sjaruam dhe në pjesën e parë. Por duhet ta sjarojmë se që ishte një kërkesë edhe ishte një kërkesë dhe nevojë e biznesit. Qartë, për garancinë e dytë, ka një akt se nuk del akti normativ. Do të thoja zotit Shkodra, sepse mos prisni që të funksionojnë gjërat normalisht. Kolegu im italian tha kemi marrë një vendim në datën 22 mars dhe ende nuk e kemi zbardhur, pikërisht për shkak të problematikave që kemi gjatë negociatave me sistemin bankar. Pra, nga momenti që merret vendimi në parim, edhe ne do të donim që të nesmen, të pasnesmen, të bëje mundur. Por çfarë ndodhi nga transhi i parë gjatë negociatave me sistemin bankar, dhe ju e dini që bankat janë dhe kanë atë pavarësinë e tyre në diskutim me biznesin, dolje nevojshme që nuk do të vlente dhe nuk do të përdoresh garancia po qese interesi dhe me kalkulimet që bënin interesit. Tani që flasim, do t'i them dhe zotit Shkodra, vetëm dje në darkë në një biset që kam pas me disa miq në bankën e Europiane, e di që po diskutohet? Po diskutohet një qasje krejtësisht e re në lidhje me biznesin. Këtu biznes të shkoj... Me këtë loj situace, sepse minutat i kemi të kufizuara, përgjigje konkrete të lutem. Unë kam qënë pjesë e sistemit bankar, dhe i di normat mbi cilat funksionojnë bankat. Sot një klient, po të shkoj në bank, është i shtyrë në këste, edhe në interesa. Por, duke marrë konsiderat, sa e pa qartë është ardhmja, është krejtësisht një masë pa mjaftueshme. Do shtyhen sërish në interesat? Nuk është çështje shtyrje interesash, nuk është çështje shtyrje kredish. Çështja që po diskutohet tani është riskedulim nga e para e kredisë. Qartë, do të thonë të riparje për të gjithë leshikuesit të gjitha kushteve. Po, dhe unë jam një partizan i flakt që sistemi bankar nuk mund të qasë biznesit me format dhe metodat e një situate të më parëshme. Ka një plan konkret për këtë? Po punohet aktualisht për këtë? Po punohet aktualisht për këtë? Ka plan të qartë? E para që e thash, kjo është një krizë globale që do një klasë globale. Qartë, po Shqipërinë? Thashë po diskutoja, kur thashë po nuk mund të ketë një zgjidhje shqiptarëshe, nëse nuk do të ketë disa vendime të mëdha të cilat bankat, pavarësisht se ku operojnë, do t'i marrin së bashku, sepse ju e dini që në Shqipëri ne kemi filiale banka shtetëruaja. Qartë e në bankat mëmë, qartë, por është duke u parë kjo si mundësi të paktën. Po, nga djemë darkë, tash që unë me kolegët e mi dhe me miqët e mi në sistemi bankar, sepse di që ndodhe Aurora, nëse dje një klient të rokitin një bank dhe i tha
që unë nuk e di se si do të jetë biznesi mas 4 muajsh, 5 muajsh, 6 muajsh apo 7 muajsh. Jam përgjithsisht pa qartë. Nëse do të rikthehem, sigurisht do të paguaj. Por nëse jo, kështu që duhet shojmë edhe mundësinë e riskedulimit të kredisë. Por riskedulimi i kredisë me normat aktuale e klasifikon një biznes si të keq. Çka është e padrejtë për kushtet? Pra janë aq shumë të ndryshueshme dhe të debatueshme qasjet, saqë ti merr një vendim sot dhe mendon që interesi i ndryshon nga dinamika, qartë. Është i kënaqshëm kur diskuton me bankat, me sistemin bankar, kupton që jo, nuk është tërheqës për biznesin. Zoj Shkodra, ka shqetësim? Okej. Okay. Nderuar ministër, unë do ju lexoj një mesazh të një fasonerie, e cila më ka shkruar dje, i është drejtuar një banke, nuk e përmend dot emrin e bankës, ku thotë: banka i shkruan, i kthen përgjigje pas aplikimit që kishte kryer ose kërkesës për aplikim dhe i thotë: bisedova me qendrën në lidhje me kërkesën që keni paraqitur para degës tuaj, pra degës tonë, për financimin me garanci sovrane për 3 pagat e kompanisë. Qendra më njoftoi se i ka nisur një shkresë Ministrisë së Financave për sqarimin e rastit dhe sapo ministria të kthej përgjigje, do t'i kthejmë përgjigje më vonë. Pra, çfarë datë është letra? Çfarë datë është letra? Kjo është para 4 ditëve. Nëse bëhet fjala për letrën, një sekondë, bëni, të lutem, sepse ma leni ta jap gjithë rastin. Ne ta përfundoj zoti Shkodra, pastaj zoti Shalsi, s'ta kuptoj. Një sekond, sepse për para 4 ditësh. Ndërkohë që kam 4 letra, një të ardhur nga ju, dhe 3 letra të tjera, të cilat kanë datën 27, 29, tjetra ka datën 4 dhe tjetra ka datën 9 prill. Nëse bëhet fjala për letra përpara të kësaj periudhe, sigurisht sot në nivelin të ditës, i nderuar ministër, flasim para 4 ditësh. Do më japësh emrin e bankës. Patjetër, unë ju dhash si shembull, sepse personi që kërkon është një kompani që krijon një xhiro në fason prej 2 milionë euro në vit, i cili absolutisht nuk ka histori kredie dhe banka është e paqartë në mënyrën se si do i qaset. Tani, ajo çfarë ne kërkojmë është të kemi një lloj ndryshimi të paktën me paketën e tretë për të garantuar jo më elasticitetin e kompanive, por për të garantuar rikthimin e kompanive në atë normalitetin e ri. Që do thotë, ne kemi sot kompani të cilët nuk i qasën dot bankave, sepse janë me kredi. Madje ju jeni në dieni, patjetër se kemi qenë dhe bashkë në vizitë, të kompanive që kanë pësuar nga tërmeti dëmtime, janë me bankat të ekspozuara dhe kanë të pamundur që në këtë rast të qasen me një kredi tjetër, sepse banka nuk do t'i qasi. Pra, unë besoj që ai Këshilli Ekonomik Kombëtar duhet filloj të funksionoj me njerëz për të marrë në shqyrtim dhe analizuar gjithçka që ndodhi dhe gjithçka që mund të ndodhi me qëllim që të ruajmë ekonominë tonë. Qartë, përgjigje do i Shalsi se jam në fund. Të kërkoj ndjesë bën Shkodra për minutazhin e shkurtër. E para që ka një strukturë që studion dhe merret. Dhe madhi ka dhe një ministri enkas që mbulon jo thjesht atë çështje në fatjesisë tërmetit, edhe të situatës aktuale. Ministri, i cili është në kontakt me të gjitha palët, sigurisht brenda qeverisë dhe jashtë qeverisë. Nuk është një këshill, themi, si që është këshilli shkencor në Francë, apo struktura në Angli, por ne kemi ngritur në nivel ministrie. Çështja është instrumentat, mekanizmat për cilat ne po diskutojmë tani janë ende ambigue. Sepse nëse sot një biznes nuk e di se çdo ndodhi me biznesin e tij në korrik, në gusht, në shtator, në tetor, në nëndor, si mund të parashikosh dhe si mund të marrësh një mas për sa kohë ende janë ambigue. Ne po flasim për fazën e dytë. Dy paketat e para, për ta bërë konkrete.
Zë Shalsi, për ta bërë konkretet, lutem. Dy paketat e para kanë qënë për të mbështetur konsumin, për mbështetur letemi punojnësi, dhe kryesisht biznesin e vogël. Pra për përballimin e situatës. Së shpejti, e gjithë ekonomia shqiptare do të përballet me sfidën e ringritjes, pra e kalimit të problematikave që do të krijohen. Për këtë fazë, për këto biznese, cila do të kenë peshën kryesore në rimëkëmjen e ekonomisë, dhe që bëhet fjalë kryesisht bizneset e mesme dhe bizneset e mëdha, a është menduar diçka ajo që pritej të bëjë në paketën 3? Sepse sa do dinamike të jetë situata, gjithsesi një skenar për këtë fazë duhet ketë. Ju thash që ne po punojmë për exit plan, për planin e daljes ose siç po bëjnë shumë vende. Dhe nuk është e vërtetë që është ndihmuar biznesi i vogël vetëm, sepse ju e dini fare mirë që në fashën deri në 14 milion, nga 8 deri në 14 milion hyn bizneset e mëdha. Por ju shpjegova edhe pak më parë në ato çartet, mos ripërsërisim, të lutem, se jam interesuar për planin e daljes, exit plan. Edhe biznesi po. Tani ne po fillojm gradualisht të lejojmë bizneset e vogla që të hapen. Me orare dhe me strukturat. Sigurisht, faza e dytë do të analizohet edhe ajo, sepse rreziqet e kthimit vazhdojnë të ekzistojnë. Dhe ne na duhet të jetojmë me një normalitet të ri tani. Pra nuk mund të pretendojmë që do kthehen kompanitë shqiptare dhe situata aty ku ishin. Për këtë mos kemi dyshime. Jo, dihet, jo, ne e dimë që dohet më keq. Problemi është si do ndihmohen. Normaliteti i ri kërkon që të kuptojmë nevojat bazike të kompanive. Okej, konkretisht jam në fund, të lutem, në minutën e fundit. Çfarë po bëhet? Ku konsiston plani? Mund të kemi 2-3 detaje? Po punohet në disa skenare. Në skenarin më të mirë, që duam të ndodhë realisht, është që në muajin maj të fillojnë të lehtësohen shumë gjëra. Madhërisht sektorët janë shumë të prekur, ne po shohim se ndërsa me masën e parë ju referuam dhe zgjidhë problemet e themi biznesit të vogël dhe të mesëm dhe atij të madh, po themi deri 14 milion, duke i mbështetur dhe duke ndihmuar ata që kishin dalë të papunë. Po shohim tani dhe këtu ka disa po prap debate në lidhje me transhin e dytë të 150 milionçit, të cilin ne duhet ta bëjmë me risk sharing, sepse nevojat duket që mund të jetë 200 edhe 250. Çfarë për rinë pjesës së garancisë sovrane? Tjetër element kemi se jam në fund? Është shumë e rëndësishme të kuptojmë se ç'do ndodhi edhe në botë dhe në Europë. Sepse tregu shqiptar është i lidhur edhe me vendet e rajonit, edhe me vendet e botës. Sot, vetëm sot, 12 fasionist, problemin kryesor kishin atë të që thamë pjesën e protokollit kush, 1-2 pika protokollit kush, dhe treta luteshin ndim financiare, do ketë plani i daljes, ndim financiare konkrete, zoti Shalsi, ndim financiare. Sa më parë kuptonin kur do të zhbllokohen dhe kur më fillojnë raportet me tregjet jashtë. E sqaruam këtë pjesë, ndim financiare konkrete, është menduar për në planin e daljes për të mbështetur si përmarje, po shihet si mekanizëm? Me plan A, me plan B, me plan C, me plan D, po studiohet, ju thash, në disa skenare, dhe po analizohen me kujdes pjesat e ardhurave, pjesat më të prekurve, kishe drejt në një mënyrë zotëria i fasonit pak më parë, kur tha që mund të kalkuloheshin ca gjërat, por gjërat e tjera mund të kalkulohen me shumë kujdes në një situatë normale,
Me shumë gjazon, a duhet të presim në qershor i shikim në tret bugjetit. Zoti Shalci, të falenderoj që ishe në A2 Business gjatë gjithë kohës në të përballim me biznesin. Falenderoj Zoti Shkoda, të kërkoj shumë ndjes për minutajin e kufizuar, por të premtoj që do të vazhdoj të ndjekim në A2 Business, në A2 CNN të gjitha shqetësimet e biznesit, pasi pa dyshim janë interes të publiku të gjërë, duke qënë se biznesi është ai që gjeneron më shumë vënde pune dhe jep kontribut në ekonomi. Falenderoj dhe Sajmir Bide nga Fasonët, Pro Export Albania dhe Filip Gjokën nga kryetarin e shoqatës së bimëve aromatike. Faleminderit dhe ju dashur miq që na ndoqët në programin e sotme. Natën e mirë bashkë.